Në disa qytete të vendit, qindra punëtorë dhe tregtarë janë ngritur në protesta. Në Vlorë disa prepunonjësve të një fasonerie me mbi 300 punëtorë për një muaj e gjysmë nuk punuan. Mallin e çonin në Itali dhe në këtë periudhë nuk ka patur kërkesa. Tani ata kërkojnë të përfitojnë nga paga e luftës dhe kanë protestuar për para fabrikës të këpucëve. Po vdesi për bukën e gojës. Jam e burrë të sëmurë. Pa bukë jemi 2 vjeta në një ndërmarrje ku do vëm tam. Shumica e punëtorëve këtu që janë në këtë vend është për arsye sepse fabrika është mbyllur dhe janë akoma aktuar në punë. Tani duhet dim vendes çfarë të bëjmë, jemi me qeraj. Bana puna mani në telefon, kërkojnë kredit ku do të imi, çfarë ti shkruaj? Po mi po merrojnë për bukë mua. Kam 4 fëmijë, ku ti çoj unë? Ne valë dëtimet. Ne valë ekonomistit, ne të vetë s'kjarë të minë. E ka e fajnë ekonomistit, që kanë bërë procedurat ata, edhe si për marsit. Vetëm 30 punonjës të kësaj fasonerie kanë përfituar pag lufte, dhe ekonomisti firmës ju dha vërtetime dhe atyre që kanë qënë ka qko pa punë. Ja ku është procedurat, i gjitha është bërë. Pra nuk është miratuar akoma nga datimet? Akoma nga datimet nuk është miratuar. Ne kemi bërë të gjitha konform rregullave dhe ligjeve. Ka nxjerr vetëm 30 punonjës. Ne kemi bërë ankimimet, kemi listat të gjithëve në kohën kur janë larguar nga puna sipas rregullave. Në Berat tregtarët e tregut industrial kanë mbi një muaj pa punë. Ata kanë protestuar përpara bashkisë për të kërkuar pagën e luftës. Një pjesë e tyre nuk kanë paguar sigurimet shoqërore në kohë, pasi janë të vetpunësuar dhe kjo i ka penalizuar nga përfitimi kësaj page. Një përfaqësie e tregtarëve u thirr në një takim dhe nga kreu i bashkisë Ervin Demo pa praninë e kamerave. Ai ju sqaroi se nuk përfitojnë pagën e luftës, por ju bëri një lëshim. Për momentin nuk e marrim dot. Sepse nuk ka gjithë tregu nuk ka qenë i siguruar dhe tani problemi qëndron se ne duhet mendojmë për të ardhmen. Domethënë, ne duhet të sigurohemi. Nuk duhet të pagojmë ato qerate ky 2-3 muaj që është. Ky është një anë e lirë për ne tregu. Asim jep tregu. Mendoj thaj nga ena do hapi tregu, do stekoj, do vetë shëllat e kalimit. Ndërkaq në Durrës, tregtarët e rrobave të përdorura duan të rikthehen në punë. Tregtarët thonë se është e vetmja punë me të cilën ata ushqehen dhe në këto kushte presin ndihmë nga shteti. Tregu dhe një muaj mund mos hapet fare, se kështu s'është në urdhri akoma për ne. Edhe duam dhe ne të ndihmojmë pak në luftës, unë dhe burri këtu punojmë të dy, edhe s'kemi asnjë ndihmë tjetër. Ne me këte pa ushqemi, jena vetë punësuar, i bëjmë thirrje qeverisë që ta ndihmoj se jemi në gjendje shumë varfërie. Kërkojmë që të na ndihmoj shteti. Në çfarë mënyre? Me lek, me ushqime, me çfarë tjetër mundur. Kam 3 fëmijë, kam pleqëri brenda, me qëra. Pjesa më e madhe protestuesve kanë qëndruar të grumbulluar dhe pa mjete mbrojtëse.